Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Do shpëtoni një ere mirë, jashtë i thiqë një barku në varur për 10 ditë me këtë recet. Kur bëhet fjala për të rënë nga pesha, e para gjë që ju duhet të bëni është fullneti fort dhe më pas të bëni kombinimin e dur të një dietë të shëndetshme me aktivitetin fizik. Nëse ushqejeni keq, yndyrnat akumulojnë kryesisht në zonën e barkut, e cila është edhe zona më problematike për të eliminuar dhe shkrirë dhjamin. Një mënyrë natyrale që do ju ndihmojë në lidhje me këtë shqetësim, do ju paraqesim në këtë video. Për të realizuar këtë recetë të thjeshtë dhe efikase për dhjamin e barkut, do ju duhen ta përbërës. Një lugë çaj me shafran indihe, një lugë çaj plur gingeri, një lugë çaj me speca të kuq djegës, një filxhan me lëng limoni, një lugë stevia, një litër me ujë. Përgatitja bëhet në këtë mënyrë. E zgjeni ujë në një enë dhe më pas hidhni të gjitha përbërësit në të, e pini lëngun gjatë gjithë ditës. Nëse mbani një dietë të ekuilibruar dhe të shëndetshme, rezultatet do të jenë të dukshme pas 10 ditësh. Kjo kurë natyrale nuk ka një afat të përcaktuar për dorimi. Ju mund ta përdorni atë sa herë që të keni të nevojshme dhe sa ta mendoni ju se është e duhur për ju. Barku i varur, i qullët, muskuj të dobë dhe madje, rrezik i shfaqjes së ndonjë hernie, këto janë pasojat e dizenterisë së barkut në shtatzani, heqjes së dy brezave muskular vertikal që lidhin pubisin me kockën e gjirit. Barku voluminoz i rënduar nga fetusi dhe lëngu amionik shkakton një distenim të këtyre muskujve të cilës forcohen dhe largohen nga njëra tjetra. Kjo është një gjendje normale gjatë 9 muajve, por nëse pas lindjes së foshnjës, muskujt nuk rimarin formë, mund të shfaqen dhimbje dhe komplikacione të tjera. Prandaj është e rëndësishme që në rast se keni lindur, të tregoni të kujdesshëm edhe me mënyrën se si do të bëni trajtimin e barkut të varur. Të gjithë ata që kanë provuar të bëjnë një jetë të shëndetshme dhe të kenë trupin e ndëruar, e dinë se kërkon shumë përkushtim për të realizuar atë. Shpesh, obligimet tona të përditshme dhe mënyra e shpejtë e jetës është duke na parandaluar për të përshkruar shumë shpejt një jetë të shëndetshme me aktivitete të rëndësishme. Për shkak të ushqimit të pashëndetshëm dhe të dobët në cilësi, mungesës së ushtrimeve dhe aktiviteteve, njerëzit fillojnë të vendosin bark. Por ekziston një pije që duhet të reduktojë dhjamin në bark për vetëm disa ditë. Pija bëhet nga përbërës që gjenden lehtë në treg dhe mund të blien në mënyrë të shpejt. Përbërësit magjik në këtë rast janë banane. Bananet ndihmojnë largimin e toksinave kur kombinohen me farët e lirit e rafshojnë edhe stomakun. Për të realizuar këtë recetë të thjesht do ju duhen ta përbërës. Një banane, një portokall, pak xhenxhefil, një lugë gjethe me vaj kokosi, dy lugë gjethe me hirë, gjithashtu ju duhet gjysmë filxhani kos me pak yndyrë. Pasi siguroni të gjitha përbërësit, filloni me përgatitjen e kësaj recete. Vendosni të gjitha përbërësit në një blender dhe i përzieni mirë. E pini këtë pije dhe kënaqni shijen me rezultatet e saj për të reduktuar në mënyrë të menjëhershme edhe dhjamin e barkut. Ekzistojnë pafund mënyra se si mund të eliminoni yndyrat e akumuluara në pjesë të ndryshme të trupit. Por kur të dëgjoni në këtë video metodat efektive, do të jenë të thjeshta dhe as pak të mundimshme. E rëndësishme është që procesi i humbjes së shpejtë mund të ndikojë në shëndetin tonë, dhe sipas një studimi shkencor të publikuar së fundmi, metoda e suplementeve që shkrin dhjamin është më e sigurta. Nuk bëhet fjala për një suplement dietik, por për vetë vitaminën D, e cila është e pasur me enzima aktive si për shembull, ato të cilat mund të ndihmojnë në oksidimin e yndyrës trupore, duke djegur 42 gram yndyrë për vetëm një orë. Ndryshe nga shumë vitamina të tjera, trupi mund të prodhojë vitaminën D për aq kohë sa jeni të ekspozuar ndaj rrezeve të diellit, por mbrojtja e lëkurës me krem mbrojtës e bën më të vështirë përthithjen e rrezeve të diellit dhe prodhimin e kësaj vitamine. Ajo që duhet të bëni është të siguroheni që dieta juaj ushqimore ju siguron sasinë e duhur të kësaj vitamine për organizmin. Vezët e zjera, bajame të pakripura, lëngë portokalli janë të pasur me vitaminën D të fortifikuar, kosi dhe domatet gjithashtu janë të pasur me këtë vitamin, e cila është një nga vitaminat më të rëndësishme për shëndetin tuaj të përgjithshëm dhe mund t'ju vinë në ndihmë sa herë që të keni nevojë për të. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like,
dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Vjami, i cili ka bërë Shqipërinë të famshme në disa renditje ndërkombëtare, ku jemi renditur në 10 vendet me më shumë obez në botë, dita ditës po kthehet në një armik të heshtur. Shumë prej nesh i drejtohen palestrës dhe ushtrimeve fizike për ta eliminuar vjamin. Por më e rëndësishmja është që të heqim edhe peshën e tepërt. Akoma dhe më shumë fillojmë të bëjmë vrap, maratona e shumë ushtrime fizike për të reduktuar këtë pjesë të bezdisshme të trupit tonë. Problemi, nëse mund të quhet problem, është se nuk mjaftojnë vetëm stërvitjet e shumta. Të gjithë fillojnë të shtojnë peshë në pjesën e mesme trupore, kur niveli kortizolit rritet më ndjeshëm. Stresi është një nga keqbërësit kryesor të sekretimit të kortizolit. Kur kjo ndodh, kortizoli shkatron muskujt e vizuar, dhoi muskujve që djeg kalorit në mënyrë efikase e gjithashtu hynë në depozitimin e vjamit në zonën abdominale. Stresi mund të ndikojë edhe më keq në një dietë të keqe. Personat që konsiderohen si me një dietë të keqe mund të rrisin nivelin e kortizolit në mënyrë të keqe dhe gjithashtu të ndikojë te pjesa e tyre trupore. Stresi është keqbërësi kryesor i sekretimit të kortizolit. Kur kjo ndodh, kortizoli shkatron muskujt e vizuar e gjithashtu hyn në depozitat e vjamit të zonës abdominale. Stresi mund të ndikojë edhe më keq në një dietë të keqe, duke ndikuar kështu në probleme të rënda që mund t'i shfaqin organizmit tuaj. Personat që konsiderohen si ata persona që nuk mbajnë një stres në nivele optimale, mund të vuajnë më shumë nga këto probleme të cilat rriten me kalimin e kohës. Por si mund të hiqni lehtas dhe në mënyrë të shëndetshme këtë dhjam? Në këtë video do ju tregojmë disa rrugët të thjeshta se si të eliminoni dhjamin e barkut dhe të ndihmoni në mirëqenien e duhur të shëndetit tuaj për të arritur rezultate të përkryera. Një gjë që duhet të bëni vazhdimisht është të bëni oraret e duhura të gjumit. Në rast se jeni nga ata persona që shijoni jetën e natës me punë ose me dëfrim, duhet të ndryshoni. Kur bioritmi juaj është i fikur, të gjithë kanë tendencën të hanë më shumë. Kur jeni të lodhur, prodhohen më shumë grain line, e cila shkakton dëshirën për sheqerna dhe ushqime të tjera që shtojnë në dhjamin. Mungesa e gjumit mund të ndryshojë edhe prodhimin tuaj hormonal. Kjo ndihmon bisasinë e kortizolit, i cili shkakton ndjeshmëri ndaj insulinës, të gjitha arsyet kryesore të shtimit të dhjamin në park. Nga këto gjëra më të mira që mund të bëni për trupin tuaj, është të bëni të paktën 7 ore gjysmë gjumë çdo mbrëmje. Edhe shpërthimet të shkurtra të energjisë duhet të jenë të kontrolluara. Por si ta kuptojmë këtë? 1000 ushtrime barku çdo natë është një garanci më shumë që të keni muskuj më të fortë të barkut. Ndodhen më të forta dhe kështu do të keni rezultate që keni dëshiruar prej kohësh. Sepse muskujt tuaj do të forcohen dhe mbi to do të jetë dhjami i barkut. Në vend të ushtrimeve të barkut, bëni ushtrime fizike që në vend të punës të mos grumbullojnë edhe materiale të pashëndetshme siç është kortizoli në pjesën e barkut tuaj. Provoni pompën statike. Kjo është duke vendosur vetit si një pozicion për pompa, por para krahu i ka të vendosur në tokë dhe më pas e përdorni për të reduktuar të gjithë dhjamin abdominal. Arrimiku juaj më i madh në këto raste është edhe sheqeri. Lufta me dhjamin e tepërt është 80% e saj në dietën e shëndetshme. Ulni kalorit duke konsumuar më shumë proteina, zarzavate dhe fruta. Mos konsumoni ushqime të shpejta, të skuqura dhe të dëndura në sheqer. Nëse vërtet nuk u rezistoni ëmbëlsirave, konsumojeni të rësisht me mjalt, rrush ose fruta të tjera të ëmbla. Fruktoza është një sheqer disa herë më i shëndetshëm sesa glukoza. Një e vogël që mund të bëni është të tidhni pak kanellë në kafen e mëngjesit, por edhe në qumësht. Pasi ajo ndihmon në stabilizimin e nivelit të sheqerit në gjak. Gjithashtu nga dalëson ritmin me të cilin ushqimi del nga stomaku, duke dhe në ndjesit të qëndrueshme të ngopura për një kohë më të gjatë. Vitamina C. Si që përmendë dhe me erët, kur jeni të stresuar, trupi juaj sekreton më shumë kortizol. Vitamina C ndihmon në baras peshimin e kortizoli. Përveç një agjenti i mirë kundër të ftohtit, vitamina C është thelbësore për prodhimin e një elementi që thyen yndyrat dhe gjithashtu largon të gjitha problemet e saj. Disa ushqime me vitaminën C përveç agrumeve janë specat, lakrat ishile dhe kivi, të cilat do të përmirësojnë edhe sistemin tuaj tretës.
dhe gjithashtu janë të mira për të përballuar në mënyrë të shëndetshme. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.